Dhe shtoi edhe projekti për verifikimin e kartave të identitetit të votuesve në qarkun Tiranë në zgjedhjet e 23 qershorit. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka vendosur ndërprerjen e parakoshme të kontratës me kompaninë Indra pas problemeve të hasura në testimet e procesit. Kush është dakord me aktin? 4 vota pro miratohet. Faleminderit. Socialistët akuzojnë komisionin për dështim të qëllimshëm. Prandaj sot vërtetojmë dyshimin tonë që qeveria në asnjë moment nuk ka dashur të realizohet ky projekt e nëpërmjet institucionit vegël KQZ po jep goditjen e fundit projektit CEF. Përfundimisht, zonja kryetare, në këtë dështim të orkestruar, KQZ është para të gjithve ligjërisht përgjegjëse për shpërdorimin e fondeve publike dhe cënimin e interesave të ligjshme të shtetit dhe shtetasve me veprime dhe mosveprime që kanë shkaktuar pasojën e paligjshme të mos realizimit të projektit CEF dhe dëmit ekonomik të shkarkuar. Por ndryshe mendon përfaqësuesi demokrat në KQZ. Procesi nuk mund dhe mënyra se si po ndodhte atë ditë që zhvilloheshte prova e fundit me datën 8 qershor, nuk besoj se dolëm të kënaqur që kjo do të mund të realizoheshte me 23 qershor. Besoj që procesi na dha një pasqyrë të gjërave të paparashikuara. Dhe paparashikimi i gjërave ishte ai 11% i kartave të palexuara nga sistemi. Kryekomisioneria Lefteri Jeleshi tha se testimi i kryer për zbatimin e projektit në Tiranë dëshmoi probleme serioze. A na solli testi sigurin? A na solli testi garanci? Ja. Dhe kjo është 100% e sigurt. Testi nuk solli as siguri, as garanci. Dhe kushdo që do të ishte në karriget tona sot, do të merrte të njëjtin vendim. Sepse procesi nuk është vetëm teknologjia. Procesi zgjedhjeve është më i gjerë. Procesi zgjedhjeve është që shqiptarët ditën e votimit të shkojnë dhe të votojnë, të kenë një proces të sigurt. Gjendur në këto kushte, verifikimi i dokumentave të identitetit në Tiranë do të kryhet ashtu si në të gjithë vendin, në mënyrë manuale. Ky ishte dështimi i dytë pas atit të numërimit elektronik të votave në fjerë.